Që janë si serbe, kupton, që shajtën Granit Xhakën. Dhe ngrihet Aroni tani dhe thot Aroni, i thot i shoku tim, ky është gangster i madh Suedi, ujku natës. Është killer, kështu janë çuna serioze, kupton? Po. Merr në telefon, thot, më pse vlla na shan, thot, ti e di unë ty të du fort, kam vlla, s'ka shans të gjej gjë nga unë ose këtu. Ç'a thu më vlla, i thesh? Po mër shok, tha, na mori na tregove filan, na mori na tregove Po mire, po e pse fund unë ajo, valla, qa? Ja pra i thash Aronit, hajde folim privat, nuk donte më po një blok. Po mirë, valla, po ti para ca ditësh ishe live me atë, valla, qa pate tani? Me kë? Me Aron. Po pra po, pse nuk më tha gjë mu për videon pra? Është një e, qesh mirë kush qesh i fundit, valla. Jo, atë bravo, atë i thash edhe, në fund fare donte me bëj trik mu, futi Samin e Dubait. O vlla, nuk i tremet njeriu Sami Dubait se ka leke, se ka qenë dhe Artan Santos i shkret edhe këputën mes Tironës, a kupto? Jo, më Valla, kri. Mos përmend emra këto, valla. Po vari leshe ti mësojmë, t'u hapim syce. U duket kështu sikur Ore, i varfri është i mbytur. Mirë, valla, po lari mos përmend emra këtu tani. Për kje, kështu për gangstera bëjmë lista ne, vlla, po nuk është mirë ta Ku e përmendim. kam atë një pashin? O një pasha, jetën pak, ku je gjigant? Pastaj, vlla, pyll pa darra s'ka, vlla, ka ato mirë. Ku e kam atë një pashi? Ku e kam atë bishën e kraut djath? Kur futesh për Rinas. Ku të kam e Flori, apo mike? Kotori 37-at, kush është ky Kotori 37-at? Kush je? Prezanto çik Kotori 37-at. Po çu na boni like na ngritet live-i. Se na ra live-i fare. Po ti e Po ca, do ike Shqipëri për ja ca ditë, vlla. Me datë 5 jam Tiranë. Jo, po mirë, bari inshallah. Inshallah do Zoti ta arrim bart pak. Ata i sqarove ata të tjera. Ha? Dy ditë para bën ti sjora e pas dy ditësh më more prapë ti me ata i po rriti si pul, o vlla, e ç'kemi ç'a po bën. Ç'a të sqarova ti tash? A janë kalamaj, për Zotin e dia, unë i vajta dhe në Prishtinë atyre, bër, ata janë si punë fëmish. E ç'a po shkruajnë këtu, Aroni, vlla. Qa Aroni? Po ku jeton ti? Me kë e ka ky me Odeno, me kë e ka ky me se e ke aty afër më duket. Me ty e ka, vlla, se mu... Me mu e kishe ti, e bisha. Ti me flamurin e Zvicrës. U pre Kozaku kur të pa bie. Nuk ka pse prijet Kozaku, o vlla, Kozaku është çun i mirë, i kom dhënë llafin. Po, qa kishe vlla me mu? Më thuj, qa kishe? Ora, më shje ti me ashtë ata këtu, vlla, se. Oh, nuk dalim anë të rene, o vlla, i kanë ato kohë, o, foto. Tamam. Ore, di si jam bo për Zotin, marra të karrocën, dal me çunën, e di si më duket vlla, nuk du fare. Shiko ti rezin tënde, o vlla, mos u merr me. Po nuk e di, e ja pra më futën këtë muhabet, pa e dit fare, pa qef fare këtu e prezent. Kush e Riselda, vlla, se gjithë ata Riselda njohun. Po ti beta ku rri, vlla, se jemi komshine. Nuk e shaj Kozakun, më vlla, shko më thoni Kozakut, nuk çaj gjak ftohti kurrë. E, kam një muhabet pastaj, po që do të marr privat, o vlla, çfarë ka ndodhur. Aroni Stela të falë, o çuna na respektoni me ndaj gjë, për kur futeni këtu ke Ne live. pastaj e lali. Se vetëm ne që dalim me mjete, s'dalim me emra të vërtetë. O zemra na respektoni me ndaj gjë këtu kur jeni ke live, përse çohen kështu 100 piksha, 200 piksha. Tregohet që ka mirësjellje, e kupton, ka mirëdashje. Ka halal qumshin e nënës që ke pirë, vëlla, respekte pa fund, e meritoj të sharrat, thot. Kush ishte ky? Për një gjë, po më çon gift, Allah. Ty halal ta bëf zoti, vëlla. Ore, ky 27-a, Pa, nuk po, ka pa, ndaj pa. gift mirë, kjo 27-a të dorëzoj.